tensioni rritur dhe luftë. Gjatë vitit 2022 Europa nuk ishte në formën e vetë më të mirë dhe edhe gjatë vitit ku sapo jemi futur, rrezikohet nga të njëjtët faktor. Lufta në Ukrainë shkatëroi optimizmin për një rikuperim të qetë pas pandemisë së COVID-19. Gjatë vitit 2022, Europa u përball me shtrëngim monetar, me më pak blerje, me krizë energjetike dhe me krizë migracioni më në qendër të Europës. Por, që Europa të jetë në formën e vetë më të mirë, ajo duhet të jetë e fortë dhe e bashkuar. A mund të themi se viti 2023 do të rezervoi diçka më të mirë për Europën? A mund të themi se ky vit ku sapo jemi futur do të jetë më i mirë se viti 2022? Rritja e inflacionit dhe lufta Rusi-Ukrainë ishin përçarësit kryesorë në Europë në vitin 2022 dhe janë faktor rreziku për Europën edhe gjatë vitit 2023. Për Europën, shumë e rëndësishme që të jetë bashkuar dhe e fortë, ndërkohë që edhe mbarvajtja ekonomike varet nga këta faktor. Pushtimi Rusi i Ukrainës shkatëroi të gjithë optimizmin për një rikuperim të qetë pas pandemisë COVID-19. Në vend të një viti më të qetë dhe me prosperitet, 2022-shi solli rritje të çmimeve të mallrave dhe të inflacionit, shtrëngim monetar, më shumë ndërprerjet e energjisë elektrike dhe krizë refugjatësh në qendër të Europës. Por, nëse mund të flasim për një vit të ri me më shumë fat dhe më të lehtë se viti që lan pas. Diçka e tillë varet së shumti edhe nga shpërësia e dimrit europian, nga sanksionet e mundshme të mëtejshme edhe nga masat europiane dhe globale që po konsiderohen për të kufizuar çmimin e naftës ruse. Shqetësimet për sigurinë ekonomike dhe energjetike do të nxisin strategjitë e zbutjes afatshkurtra në Europë, duke rritur sfidat fiskale, sociale dhe politike për qeverit, veçanërisht ato që përballen me zgjedhjet e planifikuara në 2023. Lufta Rusi-Ukrainë ka prishur tregjet globale për burimet fosile, duke përfshirë gazin dhe qymyrin. Nga ana tjetër, nëse lufta në Ukrainë zgjat akoma, zhvendosja e zinxhirëve të furnizimit mund të çojë në një strukturë të re të ekonomisë botërore. Në një rast të tillë, Rusia do ta ketë të vështirë të rifitojë pozicionin ekonomik që ka pasur përpara konfliktit. Aktualisht, Rusia renditet ndër 10 eksportuesit kryesor të gazit dhe furnizuesit kryesor të gazit në Europë, me vendet e Bashkimit Evropian që importojnë rreth 50% të gazit të tyre nga Rusia. Zvendësimi i gazit rus me LNG është i vështirë për shkak të mungesës së infrastrukturës. Numri më i madh i terminaleve LNG janë në tregjet që importojnë sasi të vogla të gazit rus: Francë, Spanjë, Portugali dhe më të paktat në Europën Qendrore dhe Lindore, në Poloni, Kroaci dhe Lituani. Mungesa e mbështetjes unanime për embargon ndaj gazit rus nga vendet e Bashkimit Evropian e shtyu Komisionin Evropian të shtyë veprimet për të reduktuar varësinë nga Rusia. Njëkohësisht, lideri rus Vladimir Putin është përpjekur të provojë se nuk ka nevojë për tregun evropian, duke gjetur alat të fuqishëm në rajone të tjera të botës. Në 9 muajt e parë të vitit 2022, sipas Interfax, Gazprom rriti furnizimet me gaz në Kinë përmes tubacionit të gazit Power of Siberia me 61%. Për më tepër, Këshilli Evropian ka vendosur që Bashkimi Evropian do të ndalonte importimin e pothuajse 90% të naftës së saj bruto nga Rusia deri në fund të vitit 2022. Derogimi i përkohshëm kishte të bënte me naftën e dorëzuar përmes tubacioneve. Pavarësisht embargos vendosur nga Bashkimi Evropian për eksportin e mallrave në Rusi, kohët e fundit ka pasur një rritje të eksporteve të mallrave nga Rusia në Kirgjistan dhe nga Kirgjistani në Rusi, duke demonstruar më tej gamën e opsioneve të Rusisë për të paksuar ndikimin e sanksioneve ekonomike të Bashkimit Evropian. Zinxhirët e furnizimit global po përshtaten me shpejtësi ndaj ndërprerjeve ekonomike të shkaktuara nga lufta në Europën Lindore. Zhvendosja e tregtisë ruse të lëndëve të para tregon heterogjenitetin e lartë të zinxhirëve të furnizimit. Megjithatë, konflikti mund të çojë në ndryshime të përhershme. E viti 2022 ishte një vit jo i mbar për përfitim ekonomik. Firmat private të kapitalit ngadalsuan aktivitetin e blerjes për shkak të normave të interesit. Megjithatë, shpresa është se firmat e kapitalit privat mund të bëhen më aktive dhe të përfitojnë nga mundësitë e tregut që zhvillohen në vitin e ardhshëm. Për shembull, Europa po përballet me kufizime energjetike për shkak të luftës në Ukrainë dhe sanksioneve kundër Rusisë, dhe firmat kapitale të kapitalit
tashmë kanë rritur investimet në kompani tradicionale dhe të rinovueshme të energjisë Evropës. Në termat të tregut të kapitalit, viti 2022 ishte një vit shumë aktiv dhe i paqëndrueshëm. Menaxhimi i rrezikeve financiare të lidhura me klimën përjetuan një shtytje dhe rritje masive në aspektin e rëndësisë, si nga emetuesit, ashtu edhe nga pjesëmarrësit e tregjeve të kapitalit. Ky vit solli përshpejtues të ndryshëm, të tillë si rregulloret europiane të taksonomisë së qëndrueshmërisë dhe rregulloren e zbulimit të financave të qëndrueshme, të cilat u shfaqën në fuqi. Edhe shumë të tjera priten në vitet e ardhshme. Mbretëria e Bashkuar prezantoi rregullat e detyrueshme të Task Force-s për zbulimet financiare të lidhura me klimën. Për aktorët kryesor të tregut dhe Zvicra pritet të bëjë të njëjtën gjë së shpejti. Më në fund, forcat gjeopolitike si lufta në Ukrainë dhe pasojat e COVID-19 përshpejtuan ndjeshmërinë e rrezikeve të zinxhirit të furnizimit. Të gjitha këto forca të ndryshme janë parashikuar nga investitorë të mëdhenj institucional, të cilët kanë filluar të merren me këtë lloj informacioni, ose duke integruar në modelet e menaxhimit dhe vlerësimit të riskut, ose duke refuzuar dhe luftuar standardet e reja. Por, a mund të qëndrojë Europa e Bashkuar? Lufta në Ukrainë sigurisht është shtetmeshme edhe tragjedi për popullin Ukrainas. Por nga ana tjetër, ajo e ka bërë kombin Ukrainas më të fortë dhe më të vendosur për të ndërmarrë hapat e nevojshëm për të hyrë në Bashkimin Evropian. Edhe vendet europiane u lidhen më fort me njëri tjetrin për shkak të kësaj lufte, duke dashur të japin kështu mesazhin për një të ardhme paqësore dhe më të bukur. Siguria e Ukrainës dhe mbrojtja e qytetarëve europian janë të ndërlidhura dhe për këtë arsye, mbrojtja e qytetarëve Ukrainas do të vazhdojë të jetë shumë e rëndësishme për një Europë më të fortë në vitin 2023. Në vitin 2022, të gjithë u tronditëm kur pam që lufta u kthye në Europë. Ndaj gjatë kësaj periudhe, mendimet e të gjithë europianëve duhet të jenë me popullin e Ukrainës, ndërsa luftojnë për lirinë e tyre. Siç edhe është parë deri më tani, përgjigja e Europës ndaj kësaj krize është shënuar nga uniteti. Politika europiane udhëhoqi thirrjet për mbështetje të fortë për popullin Ukrainas, antarësimin e tyre të ardhshëm në Bashkimin Evropian dhe sanksionet e ashpra ndaj Rusisë. Pushtimi i Rusisë pati efekte goditëse që i kanë prekur të gjithë, veçanërisht në lidhje me tregun evropian të energjisë. Kjo është arsyeja pse janë drejtuar thirrje për një përgjigje paneuropiane që ofron një mburoj energjie për qytetarët dhe bizneset. Zjarret në pyje dhe thatësirat në verën e vitit 2022 treguan shkallën e emergjencës klimatike me të cilën Europa përballet. Në vitin 2023, fokusi do të vijojë të vendoset për investime në burimet e rinovueshme dhe leje më të shpejta për projektet e energjisë rinovueshme, duke reduktuar vërsinë europiane nga lëndët djegëse fosile. Trajtimi ndryshimeve klimatike përmes paksimeve të shpejta të emetimeve, mbrojtja e Europës nga efektet e rrezikshme klimatike dhe kthimi i biodiversitetit janë sfida të ndërlidhura dhe marrëveshja e gjelbër vijon të jetë një ambicie europiane që pret të përmbushet sa më shpejt. Lufta në Ukrainë, e kombinuar me sfidat e vazhdueshme të pandemisë COVID, ka ndikuar negativisht në fuqinë vlerëse të qytetarëve të Bashkimit Evropian. Për këtë arsye, udhëheqësit europian kanë zhvilluar një plan veprimi për sigurinë ushqimore për të lehtësuar stresin në zinxhirët global të furnizimit me ushqim. Në një kohë kur lojtarët e shumtë global, si Kina, madje edhe aleat afërt si Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po miratojnë politika ekonomike nacionaliste dhe po thellojnë mosmarrveshje tregtare, Bashkimi Evropian duhet të përshtatet, duke forcuar marrveshje tregtare. Në vitin 2023, pritet u jepet përparësi një ligji të ri evropian për lëndët e para kritike, për të reduktuar varësinë nga vendet e treta, vendet jo anëtare të Bashkimit Evropian, ose ato pa lëvizje të lirë në zonën Schengen, për burime dhe produkte, ku Europa do të mbështetet në të ardhmen. Një Europë më e begat dhe konkurruese, e bazuar në modernitetin dhe ndërgjegjësimin për rëndësinë e shfrytëzimit të teknologjive të së ardhmes. Një Bashkim Evropian që lufton për paqe dhe prosperitet, duhet jetë në qendër të vitit të ri, dhe Bashkimi Evropian, institucionet dhe politikat e tij, duhet të përshtaten me zhvillimet rreth Europës. Reformat e propozuara nga qytetarët gjatë konventës për të ardhmen e Bashkimit Evropian, duke përfshirë ndryshimet në traktatet e Bashkimit Evropian, duhet të shohin dritën e zbatimit, ndërsa vlerat liberale demokratike duhet të mbrohen dhe të mos ndihen të kërcënuara. Fuqizimi i qytetarëve dhe zgjerimi të drejtave ekzistuese duhet të vazhdojnë të jenë edhe këtë vit sipas disa analistëve në qendër të politikave europiane, sidomos përsa i përket të drejtave themelore për gratë
apo për komunitetin LGBT. Përfundimi një direktive ambicioze për transparencën e pagave është në kryet agendës së vitit 2023 për t'i dhënë fund diskriminimit gjinor në vendin e punës, ndërsa synohet të trajtohet dhuna me bazë gjinore. Pas krijimit të fundit të garancisë europiane për fëmijët, Renew Europe dëshiron që vendet anëtare të shtojnë përpjekjet e tyre në luftën kundër varfërisë së fëmijëve. Emigracioni është po ashtu një pikë me mjaft rëndësi që pritet të rregullohet përmes finalizimit të paketës së azilit dhe migracionit për të garantuar një politikë migracioni që rregullon, është e drejtë njerëzore dhe e bazuar në logjik. Sipas politikë bërësve europiane, ai duhet të mbrojë veçanërisht gratë, fëmijët dhe personat LGBT dhe të paraqesë kanale të reja ligjore për migrimin për motive punësimi. Në çështjet e jashtme, udhëheqësit europian do të vazhdojnë të luftojnë për një zë më të fortë për bashkimin europian në skenën botërore dhe për një Europë që mbron. Por për të siguruar që bashkimi europian është në gjendje të mbrohet dhe të sigurojë stabilitetin dhe sigurinë e rajonit, Unioni duhet të zgjerojë dhe modernizojë përdorimin e klauzulës së mbrojtjes kolektive. Nga ana tjetër, bashkimi europian duhet të përforcojë praninë e vet dhe të forcojë partneritetin me aleatët kryesor. Por ndërsa flasim për këto politika, duhet kemi parasysh korrupsionin që është rrir edhe në institucionet më të rëndësishme europiane. Korrupsioni është një sfidë e madhe për bashkimin europian dhe të gjitha shtetet anëtare të tij janë të prekur nga ky problem. Një ndër rastet më flagrante është ai i zhvendës presidentes së Parlamentit Europian, Eva Kaili, e cila është në qendër të një prej skandaleve më të mëdha të korrupsionit të bashkimit europian. Eurodeputetja greke Eva Kaili do të vazhdojë të mbahet në paraburgim pas një vendimi të një gjykate në Belgjik, ndërsa prokurorët belgë akuzojnë ato për korrupsion, antarësim në një organizatë kriminale dhe pastrim parash. Ajo është në paraburgim që nga 9 vjetori, ndërsa partneri i saj, Francesco Giorgi, këshilltar në Parlamentin Europian, është gjithashtu i burgosur për të njëjtat akuza. Që nga vitet 1990, vendet në mbarbotën kanë bashkuar përpjekjet për të trajtuar kolektivisht korrupsionin. Kjo ka çuar në shfaqjen e ligjeve dhe standardeve ndërkombëtare, të njohura gjerësisht, të miratuara në veçantë nga Këshilli i Evropës, Organizata për Bashkëpunim dhe Zhvillim Ekonomik dhe Kombet e Bashkuara. Mekanizma, si grupi shteteve të Këshillit të Evropës kundër korrupsionit, janë zhvilluar për të monitoruar zbatimin e këtyre rregullave, ndërsa Bashkimi Evropian ka miratuar gradualisht ligje që trajtojnë një sër çështjesh të lidhura me korrupsionin. Këto përfshin një direktivë për luftën kundër mashtrimit ndaj interesave financiare të Unionit, si dhe direktiva për prokurimin publik, sinjalizuesit dhe pastrimin e parave. Megjithatë, kuadri ligjor i krijuar në këtë mënyrë mbetet i paqartë, ndërsa mungesa e rregullave minimale për përcaktimin e veprave penale dhe sanksioneve në fushën e korrupsionit është një element i rëndësishëm që mungon. Sigurisht, një Europë e fortë është ajo me zero tolerancë ndaj korrupsionit. Në vitin 2024, qytetarët europian do të hedhin votën e tyre në zgjedhjet europiane dhe votuesit do të përballen me zgjedhjen për të bashkuar dhe për të ndërtuar një bashkim europian më të fortë, më autonom për botën e së nesërmes, ose me rrezikun e një tërheqjeje drejt fragmentimit. Ne duhet të sigurohemi që Europa, së bashku me aleatët e saj, të formësojmë botën e së nesërmes dhe formësimi të mos bëhet nga diktatura dhe autokratët. Viti 2023 duhet të jetë një moment reflektimi dhe veprimi dhe jo një moment pushimi dhe vetkënaqësie. Ky vit duhet të takojë qytetarëve europian dhe të ofrojë më shumë për ta. Ballkani Perëndimor është sigurisht në fokus të politikave të Bashkimit Evropian, gjë që u theksua edhe në samitin e 6 dhjetorit të mbajtur në Tiranë. Fokusi Europian është ndërmarrja një plani të veçantë veprimi për Ballkanin Perëndimor, i cili identifikon 20 masa operacionale të strukturuara dhe që trajtojnë çështje me rëndësi etike për qytetarët e rajonit dhe Europën, siç është ajo e emigracionit dhe lufta ndaj palishmërisë së tij, procedurat në lidhje me azil kërkuesit dhe politikat e azilit, arritja e harmonizimit të politikave të vizave e të tjerë. Duke marrë parasysh natyrën komplekse historike, politike dhe të sigurisë së Ballkanit Perëndimor, politikat e sigurisë në rajon janë tepër të rëndësishme, duke vërejtur që ky rajon ka qenë gjithmonë si një fuçi baruti, gjë që e vërteton edhe konflikti aktual i Serbisë dhe Kosovës. 2023-shi shënon një pikë të rëndësishme për Kroacinë, e cila do të bëhet antarja 20 e Eurozonës, e ndërkohë, ashtu si qytetarët kroatë,
qytetarët e Ballkanit Perëndimor, mes të cilëve edhe shqiptarët, vazhdojnë të ndërojnë për të qenë pjesë e bashkimit evropian, pavarësisht sfidave me të cilat përballet sot Europa. Europinë edhe për këtë javë. Së bashku do të shihemi të shtunën e ardhshme, edhe sigurisht, tashmë jemi edhe një vit më afër Europës.